Rejav pasion byllon, nga nesër kafenit do të hapen sërisht, por do të mund të punojnë vetëm në veranda. Këtë vit bajramin dhe pashkët, qytetarët do t'i kremtojnë pa orë polisore, duke pasur mundësin të vizitojnë të afërmit dhe objektet fetare. Por ora polisore do të vazhdojnë të vlej diteve jash këtyre dy festave, por më e shkurëtër do të filloj në ora 21 dhe do të mbaroj në ora 5 të mëngjesit të ditës e nesërme, sepse po mundësojnë të bime gjatë festave, autoritetet shëndesore japin sharime. Në momentin kur filluan të bje numrat, në atë moment në vendosim masa shtesë restriktive me qëllim që të raj proces të përshpejtojt të zbrazën spitalet. Me gjitha të, e kishim parasysh se paranesh janë fesat, kurse duke mësuar nga përvoja para prake nga viti i kaluar se fesat ishin një moment i përgjecimit të situatës epidemiologike. Mirë që ajo dha rezultat dhe tani kemi numër gjithë një më të të diagnostikuarve të rinjë, Gjithë një dhe mëj vogullë është pranimi i pacienteve në spital, tërë kjo na jep të drejten të themi se kjo valë po qetsohet. Lirimi i qytetarëve për festa vjenë sepse rrët 80% e qytetarëve janë religios dhe se Komisioni për së mundje qitëse dhe shtabi i krizës bajnë logari për jetën sociale dhe tradicionale të popullit tonë. Êshtë arsyetuar nga në tjetër Kryeministri Zoran Zaev. Eve ove vikend, se oqekua toplo vreme, si të dhe nadvor, drëzhe distanca. Ja, gjatë fundjavës pritet motin zekt, të gjithë të jemi jashtë duke mbajtur distancën, njëkohësisht të menaxhohet në tërësi hyrja në objektet fetare, në kishat apo xhamit të jenë në pajtim me protokollet dhe masët, të dërgojmë porosin të qëtarët, se nëse vazhdojmë mëtej, si kur se bëmë dhe re mëtani, të respektoj masat para së gjithash për mbrojtje personale, për mos sigurim kur jemi në grup të mbaj maskë, nëse mundet edhe mbrojtje e dyfisht dy maska, atër dhe mund të vërtetojmë vëmenjen për aspektin social të rëndësishëm për jetën e qëtareve. Gjadit e së djeshme është realizuar edhe takim me kreret fetar të vendit, është porositur që kisha dhe gjami të mos plëtësoj më shumë se 30% të kapacitetit të tyre, të dhe kjo dhe të bëhet në kuadr të masave mbrojtëse anti-Covid.